Ju e ndiqni, si që ndiqë dhe unë, sepse dhe unë emisionin tim kam shpesher të ftuar eksponent drejtues të Partisë Demokratike, të të dyjave. Ata janë në një fazë çoroditje të gjithë. Sepse janë mësuar që çdo gjë e aksionit politik të lidhej me Berishën. Pa Berishën nuk funksionon ai mekanizëm. Dhe gjendur në këto kushte, janë në një fazë meditimi, po e ke dëgjuar edhe në takimet që bëjnë, thonë të ngrihen qytetarët, nisim mosbindjen civile, e bën vetë këtë gjë në kuvend në 2-3 muajt e fundit, por kjo nuk është se ngjiti shumë dhe i bëri qytetarët të shkojnë pas tyre. Pa. Kështu që në këto kushte, ndoshta presin që bashk me pranverën të mund të vinë në një rreze drite më e qartë për ata vetë, sepse, thash, nëse nuk krijojnë klimën për të ulur realisht me njëri tjetrin, dhe për të mos thënë, e duam këtë, nuk e duam atë, opozita nuk është në luksin për të selektuar as kënd, as njëra palë bashën, as bashat të tjerët. Opozita është para përgjegjësis të bashkoj të gjitha forcat opozitare që të mund të besoj pastaj se duke qënë të bashkuar mund të kryojnë këtë kohezion edhe me vetë qytetarët. Me një tufë që nuk di ku shkon, me përfaqësues politik që nuk e kuptojnë që misioni opozitës nuk është thjesht dhe vetëm të kryoj një grupim politik për të ardhur në pushtet, por është më shumë se kaq. Misioni i opozitës është kush mund ta bëj këtë, zoti Rama? Ilir Meta jo, Sali Berisha jo, Luizi Basha jo, Gazmet Bardhi jo. Misioni i opozitës është vetë fati demokracisë në një vend. Natyrisht, kur them se kush mund ta bëj këtë gjë, nuk kam parasysh asnjë emër konkret. Kam parasysh të gjithë këta që do duhet të çlirohen nga egoja personale. Dhe do të thotë, unë ja kam thënë edhe zotin Berisha kur e kam patur në emisionin tim që lideri shfaqet në momente të vështira dhe nuk qëndron peng i akuzave apo i gjykimeve apo para gjykimeve që ka për secilin individ.